është i kooptuar në kryesi, i cili në asnjë mbledhje kryesie s'ka shtruar asnjë nga këto probleme, pra ndjek i cili ka një zonë në kombinat i ngarkuar për analizë dhe për të gjitha, dhe këto ai do të ketë agjendë personale, ta vazhdoj gjërë në fund. Se çfarë ishte salla, atë di unë i përgëzoj strukturat e Durrësit që nuk u mashtruan nga një takim me agjendë strikt private. Pra ju e quani mashtrim këtë që po bën zoti Saliani? Urdhë? Ju e quani mashtrim këtë që po bën zoti Saliani dhe të tjerë? Të deklarosh se militanti i demokrat nuk ndigjohet, nuk ka mashtrim më të madh, mbasi para jush dhe gjithë shqiptarëve, këto 4 vite militanti demokrat ka votuar sa kur në ekzistencën e tij. Dhe vota është mënyra më mirë e ndigjimit. Pra, të ndjekësh një agjendë personale është një zgjedhje të cilën unë s'kam asnjë kundërshtim. Si i sfiduar ndiheni? Unë i sfiduar? Nga Saliani? Apo ndjek të njëjtën rrugë si ju zoti Berisha në 2021? Urdhoni? Apo ndjek të njëjtën rrugë si ju në 2021? Mirë. Ai po ndjek një agjendë personale dhe kaq. Të vazhdoj me agjendën e tij personale. Ajo edhe një herë i përgëzoj antarët dhe demokratët e Durrësit, të cilët e braktisën, i përgëzoj. Aty ishin, jo, ata që ishte u them unë ju. Ishin një grup të pakënaqurish sepse nuk u futën në listat për deputet dhe ishte tjerë që punuan për Partinë Socialiste, që është të vërteta, dhe kanë frikë analizën që do bëhet, se do u dalë, do t'jetë analiza. Durim, prandaj dhe është analiza. Absolutisht jo, se ngritur fare, të tilla si kënë dëgjuar asnjëherë. Po janë, prandaj duhet analiza. Prandaj duhet analiza në parti. Sepse ata që i kanë tradhtuar militantët që punuan për amidurmisht e të tjerë, ata sigurisht që do japin hesap, do japin para strukturave. Ata të cilët morën udhëtime turistike gjatë fushatës. Po paralajmëroni përjashtime të reja? Jo, nuk po paralajmëroj. Llogaridhënie paralajmëroj. Sigurisht llogaridhënie. Ata që në vend fushatës zgjodhen turizmin në mes fushatës, natyrisht ata bashkohen sepse kanë qëllimet e tyre. Po këto janë absolutisht gjëja, i përgëzoj dhe një herë demokratët e Durrësit dhe u garantoj që do ketë një llogaridhënie të plot nga të gjitha strukturat, të gjithë drejtuesit.